jam divorcuar me burrin në 92. Tashti ai ka disa vjet që është zhdukur. Disa njerëz, disa gjëra nuk i kuptojnë siç është të kuptuar. Më vonë vjen fjala që është të murur. Inshallah të jetë gjallë. Edhe thatë do dashur se do kryesi për djallë. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të abonoheni duke klikuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme do shkojmë në Londër. Në fakt shumë shqiptar jetojnë në Londër të Anglisë dhe shumë prej tyre më shkruajnë dhe shpesh kërkojnë të jenë këtu në live me Odetën. Më vjen mirë që një pjesë e shqiptarëve janë sistemuar në vende të ndryshme të Europës, por edhe më larg dhe duan që të ndajnë eksperienca të bukura këtu në live me Odetën dhe kjo gjë më bën të ndihem mirë për të dëgjuar histori të suksesshme. Por ditën e sotme nuk do të kemi një histori të suksesshme, do të kemi një histori të dhimbshme të një 73 vjeçare me emrin Flutra Dervishi, e cila u divorcua që prej vitit 1992 dhe nuk u martua më kurrë, por rriti 3 fëmijët e saj me shumë dashuri, me shumë sakrifica. Ata sot e morën nënën e tyre dhe u larguan në drejt Londrës, aty ku jeton ajo me djalin dhe vajzën, pasi fatkeqësisht një prej djemve e ka humbur nga kjo jetë. Unë do hap dritaren për këtë zonjë, për ta dëgjuar ditën e sotme rrëfimin i jetën e saj. Flutra, përshëndetje. Përshëndetje. Si ke qenë ti? Mirë, ju mirë? Më shkruajt e dje në darkë vonë një mesazh dhe kërkove që të flisje me mua. Dhe më thej që ne të bezdisim, nuk më bezdis fare. Po ishte dhe vonë edhe kështu që prandaja të bezdisëm. Çfarë ka ndodhur? Çfarë ka? Ne kemi një problem. Unë jam divorcuar me burrin në 92. Që 92. Para shumë vitesh. Ai ka ikur në punë të tia, unë me fëmijët në punë time. Po. Tashti ai ka disa vjet që është zhdukur. Edhe e kërkojnë fëmijët, jo e kërkoj unë. Si quhet ish bashorti? Nexhip Mete Barjami. Nexhip Mete Barjami. Dhe ma tërgo këtë historinë, si është zhdukur? Me thonë të drejtë, unë gjithmonë jam interesuar ku është, ku s'është, e ke parasysh? Jo është në Sarand, jo është e vllai, jo ka qenë ushtarak, edhe është liruar në Tiranë ka qenë. Me çfarë grade ka punuar në ushtri? Në ushtri kështu kapiten ka qenë. E qartë. Dhe ka dalë në lirim? Ka dalë në pension që atyre 93-shin a 94. Se dhe unë vitet nuk i dim mirë, se s'kemi qenë të bëjmë me të edhe... E kuptoj. Jo iku, këtu jo iku atje, që thoshin njerëzit. Dhe më në fund vete në Samil të vllai i tia. Po. E me vllai ti. Ri, ku di unë me muaja, me vite jo, po me muaj, dhe ikë në Greqi. Emigrant. Emigrant, pa tjetër. Vete në Greqi edhe na vini lafe që e pam këtu e pam atje. E më në fund na thonë që ne i kemi parë në Patra. Në Patra të Greqisë? Po. Më vonë vjen një thotë që po ai person thotë që ai kush nuk më thotë mua, po i thotë një mbesës tia që e njifte, se këta kanë jetuar në Delvin. Nexhipi është nga Delvina? Ai është nga Pishtani të Belenës, po kanë ikur në Delvin. Kanë jetuar në Delvin? Po? Na thotë që ai kushëririt tënd i thotë asaja vajzës që është atje në Patra të një pronar, punon në atë magazinën e mban ai pronari. Edhe na thotë në ajo që kështu është në një vend, po me shoqyr që ka rregulluar neve. E qartë. Më vonë vjen fjala që është të murur.
e ka marrë pronari, e ka shpër në spital dhe ka vdekur, e ka varrosur pronari. Do me thënë, ju keni mësuar lajmi që ai ka ndruar jetë në Greqi? Tashti, nëse do e merrin vëllezrit, desha ta merja unë, kisha mundësin që ta merja. Për hir të fëmijëve, kuptoj. Doli një mbese tia që të duhet tyje, që të bëhet tyje, që të... E kupton veti. Tashi, ka një 3 vjetë, më ka ndruar jetë djali. Ngushëllime, Flutra. Edhe, tha do dashu, se do pjesi për djali. Qua haper, tako njerëzi, po e pak, qua jeti, po se pak, në thoni, a i zbeti gjallë. Ta shi fëmi duhet ta di, është i vdekur, pra është i gjalla, ku është, si është, problemet të ndryshme ka, se për çdo gjë, ku jeni baban, të vitë edhe firmën, të vitë për të problem, për atë problem. E me qënë se këta janë në punë, e kupton veti, iki në natën e vinë natën ti. Të besoj, emigracioni nuk është i lehtë. Edhe më autorizuan mua folme për juve. Flutra, më lejon të bëj disa pyetje, më duhen disa të dhëna dhe detajet të sakta. Atëre, në Xhipi, çfarë datëlindje ka? 17 shkurt, po? 1947. Që i bie aktualisht jetë sa vjeç nësë është gjallë? I bie jetë... Të 78, 79, shumë. 78-79 vjeç, a që i bie? Ju më thatë jeni divorcuar në vitin 1992, dhe ai në Greqi, çfarë viti ka emigruar, sipas informacioneve që ti ke në patra të Greqisë? Tash në Greqi ai ka vajtur, do me thëmë, në basë 98-ës, diçka e këtil të 2000, si ta themu nuk e di me saktësi, sepse edhe ai vlaj ka ndruar jetë, ka pasur fatkeqësi, janë mbytur fëmijë atje në familje, nuk ka qenë mundësia për të marrë mu. Të trequr trupin nëse ka vdekur. E qartë, ish bashkëshort juaj ka emigruar rreth viteve 2000 në Greqi, është vendosur në patra të Greqisë, por çfarë viti mësuat ju lajmin që ai ka vdekur, pra pronari grek e ka çuar në spital, ai ka vdekur dhe mund të jetë varrosur në patra. Çfarë viti bëhet fjalë? Do me thënë shumë shpejt, jo për vite. Sa kohë? Shumë shpejt, mund të ketë qenë dhe 2002, mund të ketë qenë dhe 2001, si ku. Neve si jemi ashtu, zdim gjë. Do me thënë, jo, vetëm për të përcaktuar kohën që të kem edhe unë një orientim, rreth vitit 2002, ju keni mësuar lajmin që ai ka vdekur në Greqi. Po. Dhe duke ditur që askush nuk është interesuar për të trequr trupin, ai është varrosur në patra. Po. Por këtë lajm ju nuk e keni të sigurt 100% të sigurt. Tashti 100% jo, ai personi që e ka sjellë të lajm ka vdekur nga Covid-i. Që ne ta pyesim përsëri, por ai, si thot ajo mbesa e burrit tim, që ai s'kishte të ka thoshte këtë fjalë. E kupton? Po ky personi që dha këtë informacion është një njeri që e ka njohur në Xhipin, apo thjesht e ka dëgjuar si... E ka njohur se që nga Delvina. Po, kanë qenë të njohur. Dhe ai ka dhënë si informacion, dhe logjikisht të bën ta besosh, nëse ai ka dhënë një informacion, besoj se është i ndjer tani, ka ndruar jetë, ka qenë serioz në atë që ka thënë, ai mund ta ketë dëgjuar atje. Po, ka qenë njeri pjekur, njeri nuk ka qenë kalama. Ai shkonte për të fëmijët, ku shkonte në Greqi dhe e pruri atë fjalë, ai nuk jetonte atje. Po si duket fëmijët se ata njiten Delvina një pëllëmbësh me njëri tjetrin, edhe lafet dhe me vinë. Sepse jam e sigurt që si puna ati personi ka pasur dhe plot shqiptar në patra që mund ta njohin historinë e Xhipit dhe mund të kenë shumë informacione që çfarë ka ndodhur me jetën e tij. Po. Edhe mund të ketë, neve gjejnë një ku jeton ti, jetoj këtu, jetoj atje, me ty të bëj, po s'kemi nxjerrë gjë në vizë.
Të besoj për këtë pjesë. Ju nuk jeni interesuar asnjëherë qoftë dhe nëpërmjet ambasadës tonë, sepse ai nuk është... Jo. Si ma prishën mua ata që ajo që mos e merë që të duhet ti e ke ndarë, fëmijët ishin të vegjël. Po kjo nuk ka logjik, duhet të thoshin faleminderit për veprimin që ish gruaja do bënte. Për të tërhequr trupin e ish bashkëshortit, për hir të fëmijëve e ke bërë, besoj. Po. Bile një person timi i afër, ai shkonte në trakin që i merë të këta dhe më tha që merja bëja një varë, ta kenë të babajt. Si ata dolu dhe bënu afe, ti e di vetë se atje e digjon shumë gjëra. Të besoj për këtë pjesë, dhe kjo ka qenë arsyeja që ti u troqe dhe nuk shkove? U troqe dhe nuk u mëra më këta fëmijë si duan të rriten. Ti e di vetë, unë kam punuar në ushtri, dola dhe unë në pension shkoja në një punë tjetër, se pension s'morëm, po morëm e ke parasysh. Keni punuar në ushtri? Kush e kishë më? E dashur Flutra, ndërkohë ti nuk e troqe trupin dhe askush nuk e troqe trupin. Jo, askush. Por zonja që të mori në telefon tani, çfarë të tha konkretisht? Do më pak shu që vajta dhe zura gruan e ati burit, sa i si e tonë tha. Buri, kur ka vajtu që dëmishe ka takuar veta të tha, atjeta në Patra. Dhe nuk ishte informacione? Kështu që... Por fëmijët sigurisht sot që janë në moshë madhore janë të interesuar që të mësojnë. Të mësojnë. Për fatin e babait të tyre. Ata nuk e ka njohur kur babai? Për të njohur e ka njohur, pa në qënë të vegjër. Vajza thotë kështu që mere ti u ditën më thotë mua se unë qanë zdi që ati them edhe fytyrën të shonë nuk e kam haruar. Dhe më vjen keq, sinqerisht. Sinqerisht më vjen shumë keq. E dashur Flutra, padyshim që ky verifikim bëhet. Unë jam e sigurt që shumë emigrant e kanë njohur bashkëshortin tënd dhe do na ndihmojnë me informacione, jam sigurt për këtë gjë. Por edhe nëpërmjet ambasadës tonë, sepse nëse ai ka vdekur në spital të Patrës, në një nga spitalet e Patrës, padyshim që është regjistruar gjithçka. Dhe nëse ai është varrosur në Patra nga shoku i tij apo qoftë policia është njoftuar, pra ka të dhëna dhe mund të zbulohet varri ku ai e ka, nëse është kështu historia. Por gjithsesi, ka që dim neve. Ne ka që dim për historinë e tia. Por ajo e ka konfirmuar që ai e ka takuar më përpara në Patra. Su ka qenë gjallë. E ka takuar këtë e dita, se më ka thënë tha. Po të tjera gjëra s'mbajnë ta se ka që vjetë. Që nuk i kujtohen detajet dhe bëhet fjalë për vitin 2002 që... Nuk i kujtohen se si që ka treguar e shoqi se... I bie që ai të ketë afërsisht 23 vite që ka vdekur? Po dhe mund të ketë aq. Sipas llogarive... Sipas llogarive të mendjes në mendje unëse. Unë jam e sigurt që do bëjmë të pamundrën për ta zbuluar këtë histori, urojmë që ai të jetë gjallë, por ju nuk e besoni më këtë gjë, që mund të jetë gjallë. Se besojmë po paktën ta dim, ka varë, s'ka varë, ku e ka, si e ka, ta dim fëmijët, edhe po të ketë mundësi, le të bëjmë, le ta marrim. Ta sjellin në Shqipëri. Po. Flutra, ne do bëhemi në kontakt bashkë, unë do bëj të pamundrën për ta zbuluar të gjithë këtë histori, për të mësuar se çfarë ka ndodhur me fatin e babait të fëmijëve të tu, në Xhip Barjami, nga Peshtani te Pelenës. Në Xhip Mete Barjami, nga Peshtani te Pelenës. Lindur në 17/2/1947, Peshtan te Pelenë. Por që ka jetuar në Delvin. Është rritur në Delvin, pasaj ka ikur jo në për shkolla, jo shkollë ushtarake, jo në Tiranë, Gjirokastër, Përmet, gjithandej. Uroj që të zbulohet kjo e vërtet, sado e hidhur mund të jetë, ju e keni pranuar këtë gjë dhe kërkoni që nëse e gjeni të dini ku është varri, ku fëmijët edhe të shkojnë të çojnë një lule babait të tyre. E dashur Flutra, më preke shumë, po djali çfarë moshe të ka ndruar jetë?
47 vjeç. Kur ka ndodhur? Para 3 vjetëve. Nga se vdish ka qëri? Ai vajti të emigronte për në Gjermani se që këshu kuzhinjer. Po. Edhe atje vajti, sa vajti ai u mbyll nga Covidi dhe një ta kapur e çuan në kamp. Flasim. Atje e zuri Covid. Po. Ku çavari? Çavari një ditë. Vdish nga Edhe koronavirusi? Kërkonte të zvinte dot, mezi ka ardhur me 100 kërkesa mas 8 muajve. Erdhi shumë i dobët, e vizitua me bërë nuk ka gjë tha. Ai ki shprekur, edhe trutja ke shprekur, po edhe bënde qik abuzim me pijet. Edhe u bota ma. Aq një muaj. Ai ka vdekur aty në Londër? Jo. Edhe ne jemi në një qytet, kemi ardhur tashi, as 5 vjetë kemi këtu. Kemi qenë jo në Itali, ashtu, si që gjejmë vëndi dhe punën, e di veti, emigranti. E kuptoj, por djali ka vdekur në Shqipëri dhe është varrosur në Shqipëri? Jo, në Shqipëri, në Tiranë. Në Tiranë. Unë banoj të afër jush duhet jenë. Unë jam të Oxhaku. E kom shpinë. Unë jetë qikë më lartë të Oxhakut. E dashur Flutra, e kuptoj që dhimbjen e ke kthyer në forcë, ai qofti parajsës, por është një dhimbje madhe të humbësh fëmijën në atë moshë, por ajo periudhë ka qenë një periudhë e pandemisë që ka marrë shumë jetë njerëzish fatkeqësisht. E di. Dhe kjo të ka bërë përshtypje që nëse ish bashorti do ishte gjallë, do ishte interesuar për humbjen e të birit dhe do vinte, dhe kjo të lë të dyshosh që dhe ai mund këtë vdekur. Se unë ato nuk e kam ngacmuar, si që janë tha që nuk më jep pensioni, faktikisht nuk ka dhënë asgjë, po gjithmonë jam interesuar, është mira, s'është mira, ku është, si është, se zuri mallit shikoj fëmit u rritën. Unë e kuptoj. Për të bezditur, se kemi bezditur asnjëherë për asnjë gjë. Unë e kuptoj që ju jeni divorcuar dhe keni patur një ndarje paqësore dhe ju nuk keni pasur konflikte që... Paqësore, ja kështu konflikte sepse nuk bënda abuzime, pinte, nuk sillte rrogën në shtëpia, këto gjëra, nuk kishte të tjera gjëra. Unë datë me tre fëmijë keni? Po. Dhe ti nuk u martove kur? Jo, kur. Ja dedikove jetën fëmijëve. Dhe bravo, sot në këtë moshë kërkon ndihmën time, hyn në një live për të gjetur ish burrin dhe nëse ti gjesh varrin, ta sjellësh në Shqipëri për hir të fëmijëve. Bravo, sinqerisht. Qa duhet? Disa njerëz, disa gjëra nuk i kuptojnë si që është të kuptuar. I kuptojnë për sprapti. Jeni vërtet fisnike, ta them me zemër këtë gjë. Të premtoj që do bëj të pamundrën. Për ta zbuluar këtë histori, nëse vërtet historia është që ai është varrosur në Patra, është e lehtë për ta verifikuar. Absolutisht, sepse në momentin që ai ka vdekur dhe mund ta ketë varrosur spitali se s'ka patur njerëz, apo qoftë dhe shoku, ai pronari grek, padyshim që është shënuar në spital vdekja e tij, padyshim është njoftuar policia, pra ka të dhëna dhe do dihet se ku është varri. Nuk është e vështirë për të verifikuar kjo gjë. Nëse është kështu historia, nëse pastaj kjo histori nuk është e vërtetë, atëherë ne do lidhemi sërish bashkë. Do dalim se është gjallë. Do dalim. Po. Se është gjallë, nëse s'është e vërtet kjo histori. Mirëse. Apo e kam gabim. Ke të drejtë, kanë kaluar 23 vite, ai një ditë do dilte. Ka shumë vite. Njeri vëllezër e kështu s'ka që ta ashtu, një që flasëm gjithmonë, një nipi ti më tha, atje tha ka shumë bare, tha, atje tha ka spitale shumë, tha. Po s'më dha të adresë nuk i ki do të dhe unë tha që ta kërpoj, tha. Se është diçka kështu që
Tha një llafe dhe E kuptoj, dhe nuk është e lehtë edhe nga ana e tij për ta verifikuar, por nuk di si të them, uroj që ta zbulojmë këtë varr, është e dhimbshme humbja nga jeta e tij, por nëse kjo verifikohet dhe është ai, ne do jemi në kontakt dhe unë do bëj të pamundrën, por nëse kjo histori nuk ekziston, na duhet të gjejmë të tjera pista kërkimesh për babain e fëmijëve të tu. Por lutemi ti jetë gjallë. Urojmë të jetë gjallë. Inshallah le të jetë, s'ka problem. Inshallah të jetë gjallë. E dashur Flutra, sa vjeç jeni ju vetë? 73. Ua, nuk tregoni. Gjani shumë më e re. Edhe pse ke vuajtur e ke patur një jetë të vështirë, jeta juaj sot aty, jeton me djalin, me vajzën? Me djalit, vajza është martuar, edhe ka duke para djalit këtu, edhe ata në të roqën këtu qerë. I e përshtatur, ndihesh mirë aty, apo kërkon vendlindjen tënde? Faleminderit. Po, unë, hajde me kalamajt, jo bëj drekën, jo bëj darkën, po më shumë më puqen andejna nga shtëpia ime se sa këtu. Të besoj. Të uroj shumë jetë, shëndet dhe qofsh nëna më e lumtur, e dashur Flutra. Faleminderit, do lidhemi bashkë. Do jemi në kontakt, padyshim. Ajo që të doja prej teje është një mesazh që ti do përcjellësh për të gjithë emigrantët që kanë jetuar në Patra dhe mund ta kenë njohur ish burrin tënd. Po kush është emigrant dhe e ka njohur burrin tim, të na thotë 2 llafe. Çfarë them tjetër? Uroj, dhe kushdo mund të na telefonoj te numri i redaksisë time për të na ndihmuar. Mirë. Të përqafoj dhe do mbetemi në kontakt dhe uroj të... Edhe unë të falenderoj shumë juve dhe stafin tuaj që merreni me këto probleme dhe hallet tona. Të falenderoj, sinqerisht, të falenderoj dhe do mbetemi në kontakt dhe të përshëndes. Përshëndes. Mirë dashur miq, që dëgjuam historinë e kësaj 73 vjeçare Flutra Dervishi, e cila pas shumë viteve divorc nga bashkëshorti për hir të fëmijëve të saj kërkon ish partnerin e Xhip Mete Bajrami, i datëlindjes 17 shkurt 1947, ku ai është zhdukur dhe ka humbur kontaktet me fëmijët e tij, me ish gruan, por dhe me vëllezërit dhe motrat që ka në Shqipëri, dhe dyshohet se mund të kenë ndruar jetë vitin 2002 në Patra të Greqisë. Kushdo që ka informacione, i betire gjithë shqiptarëve që kanë jetuar në Patra dhe kanë njohur në Xhipin, nëse din diçka, e njohin këtë histori, e din se si ka vdekur në shtetin grek, ku është varrosur, kush e ka ndihmuar, që dyshohet gjithë jetë pronari i tij grek, jemi të lutur të gjithë të na ndihmoni dhe të më kontaktoni në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj, pasi ish gruaja e tij për hir të fëmijëve kërkon të zbuloj varrin dhe ta sjellë në Shqipëri të prehet në vendlindjen e tij. Urojmë dhe shpresojmë që të zbardhet sa më shpejt kjo histori. Do të vazhdojmë të qëndrojmë sërish bashkë live të dashur miq, sepse në këtë momente do zhvendosemi në qytetin e Vlorës. Një qytetare nga Vlora ditën e sotme kërkon të bëjë një denoncim për një ngjarje që ajo e ka parë dhe has çdo ditë, sepse bëhet fjalë për një fëmijë të mitur 6 vjeç në një situatë rruge ku nuk dihet historia brenda familjes së tij, me një baba dhunues dhe një nënë që ndoshta e ka braktisur. Zonja, do ta falenderoj nga zemra këtë qytetare nga Vlora, e cila çdo ditë te vendi i punës e ndihmon këtë vogëlush duke i dhënë ushqime, duke e pyetur për të mësuar diçka, kërkon ta denoncoj sot dhe kërkon ndihmë që të merren masa pikërisht nga shërbimi social i qytetit të Vlorës. Por si e ka takuar kjo zonjë këtë djalë të vogël 6 vjeçar dhe çfarë dyshon ajo? Do ta thras tani në telefon dhe ta dëgjojmë denoncimin e saj. Përshëndetje. Përshëndetje. E dashur përshëndetje, unë jam Odeta. Dëgjoj, ai është një fëmijë që unë nuk e di se ku shkollohet apo çfarë prindësh ka pandej. Ja kam parë një baban, më kanë thënë sepse unë punoj në një lokal. Bëhet fjalë dashur për çfarë qyteti, çfarë lagje? Në Vlorë. Në Vlorë, në çfarë lagje shikon ti këtë fëmijë? Lagje saktë se ti po dhe sheshi 3 racave vjen aty zakonisht. Dhe çfarë moshe ka fëmia? Më shumë se 6 vjeç nuk është. Dhe në çfarë rrethanash e shikon këtë fëmijë i tij që dyshon? Shikoj që jo të veshur të lartë, domethënë nuk kujdeset njëri për të, edhe kur e rrai, vjen aty thotë ta do më blesh diçka, i blej për të ngrënë, to e pyes, po e ke mamin.
më thotë që herë më ka vdekur, herë e kam, nuk e di sepse dhe ai nuk artikulohet mirë si fëmijë. Domethënë brëm ka ndodhur një situatë që ran ca fëmijë sa e goditën në sy, domethënë u ndodhëm të gjithë, e mbajtëm e bëm, po ku e ke unë thuaj babi të vi këtu? Nuk vjen, thot, nuk do t'ja di për mua, ku ta di unë, por më kanë thënë që e ka një alkoolist i atin, unë nuk ja njoh. E njohin personat të tjera aty ku jeton ti në Vlorë këtë djalë të vogël? E njohin që të gjithë habiten, domethënë imagjinoje çik që unë në Behar e kam lokalizohet të gjitha gjërat dhe gjithë thonë, po ku e ka? E kupton ku e ka nënën e baban, ai vetëm thjesht trishu, vetë në shkollë ore, jo po svajta sot, jo po ç'a shkollë e ore, po te shkolla jam. Nuk, domethënë nuk e ka idenë shumë se nuk është fëmijë artikuluar. Ka në një problem, apo sa rritë? Jo, nuk ka problem, kështu shumë i bukur, është si drita si fëmijë, vetëm thjesht do njëri ta përkraj, do edukat, do stabilizim familje. Por ai gjithë ditë rri në rrugë? Gjithë ditën, edhe natë kur më thonë që pam këtu e pam atje. Imagjinoje çfarë ore të kthehet i ati në shtëpi se s'ma merr mendja që të ketë as çelsa. Wow, po kjo që nga edhe dhimbshme, të mërshme. Është shumë e dhimbshme dhe më vjen shumë keq, domethënë unë nuk dua të dal në skemë për këto gjëra, por më vjen shumë keq për atë sepse ne nuk na intereson realisht të identifikohesh ti. Unë të falenderoj që ti si një qytetare po e denoncon këtë ngjarje të një fëmie që mund të jetë jeta e tij në rrezik dhe ne na intereson. E di çfarë kamera? Kamera që mos i jap se një ditë e pash një çunin komuniteti rom i të vejt. I thash dëgjoj ke qenë teta mos pi dhe mos ha asnjë gjë çfarë t'i japë shokët. Mi pa ishte një fëmijë që ku e marrin shkon, do bie pra abuzimeve, shumë gjërave, kupton, mendoj shumë gjëra, mendoj një lloj si për fëmijën tim. Japin, ndoshta Komiteti Rom mund ta shfrytëzojnë për lypje dhe japin për të pirë alkool në moshën 6 vjeç? Alkool nuk e diun, por që vape këto gjëra e kam parë që i japin. Thotë, "Ma jo po çike provova unë teta çik. Ti e di shumë mirë i them unë që teta do vetëm të mirët. Nuk dua asnjë gjë më tepër se ty." Ai gjen mbështetje dhe vjen te lokali jot? Po, gjë mbështetje gjithmonë. Unë edhe një dy shoqë dhe mia i blim dhe një ditë i dhash lek sepse nuk kisha shumë kohë, se isha full në punë dhe i dhash lek, i thash shko dhe bli diçka. E shikoj që ka dhe frikë nga këta fëmijët edhe leu diçka dhe gjysmat e lekëve i mbajtë në dorë. Tash ku ke lekët ti? Të ktheu kusura i xhaxhi, po tha më ktheu, tha po i do ai shoku. Jo, i thash lekët janë vetëm për ty. Dhe ti tash marr, shko bli çfarë të duash dhe kusuri silli tetës. Dhe tani ashtu e bën, blen që japu lek dhe më sill lekët mua mbrapa dhe shikon kështu, pa ata ja marrin çdo gjë nga dora. Domethënë është një fëmijë krejt i pambrojtur. Dhe kjo është fatkeqësi sinqerisht, por ju më thatë që e kam parë një herë babain e tij. Mund të më tregosh, domethënë, ka ardhur e ka marrë aty djalin? Jo, thjesht moshkaras kështu i foli, iku me biçikletë dhe thash kush është? Është babai i çunit. I thash po ku ke babi ti teta? I thoi të vi pak këtu sepse ty po të rarin të gjithë. Po ai nuk më beson mua. Por ai të ka treguar që nëna i ka vdekur? Një herë thotë është në shtëpia tjetër, një herë thotë mami më ka vdekur dhe unë nuk e di realisht. Që ndoshta edhe mund t'i ketë vdekur, po dhe mund t'jenë divorcuar dhe ai jeton vetëm me tiatin. Ai motra dhe vëllezër nuk ka, pra ti nuk e ke parë të shoqërohet me persona të tjerë nga familja. Nuk kam, thot. Nuk kam as motra, po i them po mami, me kë është ta pandit rrim shikon kështu në syt. Nuk di ta shpjegoj. Por ai ku banon? Ku e ka shtëpinë aty afër, të ka treguar? Më kanë thënë që ka një dhomë të vogël diku në një lagje tjetër. Por unë sakt nuk e di sepse unë jam gjatë gjithë kohës e lidhur në punë dhe nuk e di, nuk mund ta ndjek dot. Edhe një ditë i thash, "Hajde shkoj me tetën te shtëpia jote", i thash, "Ku e ke shtëpinë?" "Po ja e kam andej, nuk ma thot." Ky djali i vogël i përket komunitetit të Roma apo është Jo, unë kur e pash babain atje, më dha përshtypje se ishte i komunitetit të Roma, po fëmia është krejt do rajon, kupton? E qartë. Nuk e di se si është historia e tyre. Unë thjesht dua që ai të ketë një mbështetje ose të paktën të përmblidhet i japë me motor ta shikoj, ta mbaj, ose të ketë një kujdesar ose më mirë ta marrin institucionet, se kur e shikojnë atë gjendje ashtu, i pa lar, i pa veshur, i them kush të lan babi më lan. Pra ai asnjëherë nuk përmend nënën e tij. Jo, asnjëherë. I them nga ke ngrën bukë sot, po hangra çik bukë me vaj.
ose hëndra buksat. Mua ma pik, i them unë çfarë do të blej teta. Edhe vjen kështu teta, do më blesh në një byrek në një gjë, po ka raste që unë nuk mundem, e kupton se jam në punë dhe nuk kam njeri. I them unë atja ke teta dhe blej diçka këtu afër se nuk duhet më hedh as rrugën pavarësisht se ai hedh gjithë ato rrugë derisa vjen aty. E qartë, e kuptoj, mund të ketë në një histori të trisht në familje I them, ke halla, ke xhaxhallar, e kam një hall, unë po, ajo thot jo të shtëpia ime se është ftohtë. Po nëna i them u gjyshi nga mami, nga babi, po jo pa ata nuk e di unë thot. Si thjesht lidhje ti unë nuk e di, unë thjesht vetëm më vjen keq se ai është fëmijë që është shumë i zgjuar dhe vetëm thjesht do që ta mbaj njëri, ta afroj, do dashuri, do kulturë. Dhe e the mirë, nëse prindrit nuk janë të përgjegjshëm, më mirë të kalojnë këta fëmijë në institucion se sa të rriten në këtë lloj forme. Ka prindër që janë të papërgjegjshëm dhe duhet t'u hequr e drejta prindërore. Unë se di se thjesht histori e tia, unë thjesht po shikoj një fëmijë që e shikoj gjatë gjithë kohës rrugëve të gjitha gjërat, i vrar, i sakatuar, kur e marrin ata fëmijë zvarr se din që nuk ka njeri, mua ma pik. Kush e di se kam lënë tabakan dhe kam shkuar e kam kapur, ose kur e ndjekin ata çuna se janë ato çuna që e njohin që duan të rrafin. Vjen me vrap mbas me, i them unë ullu te vendim dhe mos lëviz. Sepse unë jam edhe unë që gjithë kohës në punë, kupton se jam e punësuar, nuk është se është lokali ime dhe si. Ty bravo të qoftë që ke ofruar ndihmë këtij fëmije dhe e denoncon si rast për të marrë masat të gjithë gazetarët, mediat për një fëmijë që është në situatë rrugë dhe ndoshta jeta e tij mund të jetë në rrezik, sepse ai, me sa shikoj unë, mund të ketë probleme në familje, nuk kujdeset askush, bulizohet nga shoqëria, dënohet nga shoqëria dhe ai fëmijë mund të rritet me trauma dhe kjo është dramatike. Atë lëndoj gjithmonë, të mund kishen teta, ti ngriu, shko në shkollë, po ja mas më zgjuam babi, ose po ja unë sot e kisha pushin, po jo më kishen teta, i të mund gjithë fëmijët janë në shkollë, si e kishe pushin, si ta quajnë mësuese, nuk ma thot, po ja, po se di unë thot, nuk ma thot, dua që ti vetë dhe shkolla, për shembull ti themi dhe mësuese, se si, po nuk më thot se ku. Ndoshta ai është vetëm diku 6 vjeç, mund jetë klasë e parë dhe ai më shumë këtë vit e ka nisur shkollën, më shumë nuk ka shkuar se ka shkuar dhe ai s'di as shkollën, klasën ku e ka besoj. Po se di, pra mua më vjen dhe me ka mësuesët e shikon që nuk të paraqitet fëmia një herë, 2 herë, 3 herë, ngrihet problem. E vërtet, duhet ngritur problem në momentin kur se dhe këto mësueset heshtin, se më kanë thënë që jetë jo shumë matematike andaj këtij, prandaj s'duaj që të pleksem se Allah duhet merrem me njeri, e kupton? Është qartë, e kuptoj. E kuptoj merakun tënd më të madh, por të rishë qetë se nuk identifikohesh kush je. Na intereson vetëm denoncimi për të marrë masa dhe për ta bërë të madhe me shërbimin social në Vlorë, për të ditur kush është ky fëmijë, të identifikohet dhe kush janë problematikat, që mos të rrinë situatë rrugë. Unë do të thënë që vija në 12 natës gjatë beharit se kisha shumë punë, e gjeja rrugës e thosha po hajde mo kishin ti ta pse rrugës. Po jam po iki në shtëpi, po pse kalon ti, po jam më mbrojnë ata çuna. Hajde të vëmë te të shtëpia. Jo, deri këtu se iku, na si duke reja ati, se ca kur unë gjem babit që më rrafin, ai më rre mua, më thotë jo gënjenti. Sa e rëndë, është e dhimbshme me një fëmijë. Tash se janë të vërteta se jo, po unë thjesht mënyra se si e trajtojnë atë fëmijë, saqë i thash se një ditë asaj të punës që po bëja muhabet, aman mo i thash ta marr ta rrisu. Vetëm ta ditë më vi këtu e të më thotë që unë nuk jam i Zotit, do ta marr veti, thash. Ajo më thonë ma që jetë çmendur. Po do ta marr i thash se bën mirë në këtë. E kuptoj. Bravo, sinqerisht bravo për denoncimin. Ne patjetër që do fillojmë verifikimet tona në bashkëpunim dhe me ty për të na treguar vende do vim aty për të verifikuar dhe gjëja e parë lidhemi me shërbimin social të bashkisë të qytetit të Vlorës për të marrë masa për këtë fëmijë. Mirë, e dashur të falenderoj për denoncimin, të falenderoj. Inshallah bëhet më e mira sepse më vjen shumë keq për atë fëmijë. Nuk ja di historinë, por më vjen sinqerisht keq. E urojmë dhe lutemi, të falenderojmë, mirupafshim. Mirupafshim, kalofshi mirë. Mirë të dashur miq, që dëgjuam edhe denoncimin e kësaj qytetare, uroj dhe shpresoj që të mësohet historia e këtij të vogli dhe institucionet të marrin masa për këtë 6 vjeçar që jeta e tij mund të jetë vërtet në rrezik dhe nuk dihet se çfarë fshihet pas tij dhe çfarë problemesh ka familja e tij. Por bazohemi gjithmonë nga fjalët që Vogëlushi i ka thënë qytetares nga Vlora. E falenderoj zonjën nga Vlora dhe bëj thirrje çdo qytetar që çdo histori që mund të shikojë, që duket që ka një histori thune të një fëmije të mitur, një grua të dhënuar, një korrupsion, mos të heshti, por të denoncoj. Ne nuk duhet të kemi frikë nga e vërteta. Nëse kemi frikë nga e vërteta,
gjithnjë do jetojmë në errësirë dhe më vjen keq për njerëz të cilët kanë frikë të përballen me të vërtetën. Uroj dhe shpresoj që sa më pak denoncime të ketë për raste dhe ngjarje të tilla dhe sidomos kur bëhet për fëmijë të mitur, sepse kush nën është në këto momente duke më ndjekur, janë vetë nën e kupton se sa preken nga këto histori. Ju falenderoj dhe ju miq që ndruat me mua deri në fund të këtij live-i. Nëse keni një histori për denoncuar, mund të më shkruani te numri im i telefonit, por mund të më dërgoni edhe mesazhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dumemandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa numri im i telefonit ku mund të më shkruani në WhatsApp, në aplikacionin WhatsApp, është 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Ne do takohemi sërish bashkë nesër live ora 10 këtu në kanalin tim në YouTube me të tjera histori. Nëse doni të jeni pjesë e live-eve të mia, mos harroni të klikoni lart tek fotoja ime dhe të abonoheni. Faleminderit që më ndiqni, faleminderit që më shkruani, faleminderit që më komentoni dhe faleminderit që më mbështesni. Mirupafshim dhe ritakohemi nesër.